Mbetjet e tre trupave të qytetarëve të vrarë në luftën e fundit në Kosovë pritet të dorëzohen autoriteteve të Serbisë të martën në pikën kufitare në Merdar. Ata kanë qenë në mesin e 280 trupave të paidentifikuar në morgun e Prishtinës. Ditor Haliti, drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore, ka thënë për Radio Evropa e Lirë se mbetjet e trupave që do të dorëzohen sot kanë qëndruar në institut që nga pas lufta, por ka qenë problem identifikimi i tyre. Kanë qenë në institut sepse nuk kanë mundur të identifikohen gjatë kësaj kohe, për arsye se familjarët nuk ka dhënë mostra të gjaku që të identifikohen. Vitin e kaluar janë dhënë mostra të gjaku të familjarëve, edhe janë dërguar mostra shtesë të ADN-s, të cilat na kanë dhënë rezultatet e tyre që janë të identifikuara, ka thënë ai.